Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në takimin ton me Culture Box, gjithmonë në ekranin e Ora News, çdo të hënë pasdite në orën 18. Edhe sot, si çdo emision, kemi përgatitur një seri intervistash dhe personazhe të cilët kalojnë në rubrikat tona në vazhdim dhe do të sjellin ngjarje të ndryshme kulturore të cilat po ndodhin në kryeqytetin shqiptar, por jo vetëm. Si gjithmonë do ta nisim me rubrikën tonë të parë profil, ku këtë herë do të kemi dy personazhe të ftuar. Bëhet fjalë për një producent dhe një regjizore që vinë pikërisht nga organizimi i Festivalit Filmit Nderkombetar për të drejtat e njeriut, i cili zhvillohet në Akademine Filmit dhe Multimedias Marubit, pjesës së cilës si media partner është edhe Ora News. Në fakt janë pikërisht producenti Kemal Pervaniç dhe regjisorja gjermane Julia Oetkers, të cilët vinë të ftuar në emisionin ton. Të dy këta personazhe kanë prezantuar gjatë ditëve të këtij festivali nga një film secili. Në ditën e parë të festivalit ka qenë pikërisht Kemal Pervaniç, i cili është prezantuar me filmin e tij të titulluar RTV Village, një film i cili është realizuar me rastin e luftës në Bosnjë, e cila ka ndodhur vetëm pak kohë më parë, por që ka lënë shumë shenjë tek banorët e saj. Filmi i dytë i regjizores gjermane Julia Oetkers është prezantuar në ditët e fundit të këtij festivali dhe në fakt ka të bëjë me një bandë muzikore e cila sjell një projekt shumë interesant mbi emigracionin. Për më tepër unë ju ftoj të ndjekim intervistat me ta të dyja të realizuar në ambientet e shkollës Filmit dhe Multimedias Marubi. Kemal, I'm really glad to talk with you here in the, let's say, in this nice and beautiful place, which is called the Multifilm Academy. Kemal, jam e lumtur që po flasim bashkë në këtë ambient të këndshëm të Akademisë së Filmit Marubi, e cila ndihmon shumë për të sjellë risi në filmin shqiptar, drejtues të rinj, aktorë të rinj, njerëz me ide të reja. Marubi çdo vit organizon Festivalin Nderkombetar të filmit të drejtave të njeriut, pjesë të cilit jeni dhe ju. Cilat ishin pritshmëritë tuaja kur morët ftesën për të marrë pjesë në këtë festival në Marubi? To come to this festival, what was your expectations about Marubi and this festival? Well, I was actually very pleased when our film was selected to be screened at this festival, and I was born in the region in former Yugoslavia in Bosnia, and ndjeva një kënaqësi të veçantë kur më thanë se isha përzgjedhur për të marrë pjesë në këtë festival. Unë kam lindur në Jugosllavi dhe kam dëgjuar shumë për Shqipërinë dhe gjithmonë kam dashur ta vizitoj. Kjo ishte mundësia e dur për ta vizituar vendin dhe për të paraqitur filmin në këtë festival, filmi për të drejtat e njeriut. And so I didn't actually know what to expect. I did a little bit of research about this festival. And I realized that the festival organizers don't give any awards. Para se të vija bëra disa kërkime për festivalin dhe mësova se organizuesit nuk shpërndanin çmime. Mendova se kjo është një ide e mirë për një festival filmi për të drejtat e njeriut, i cili shfaq filma që trajtojnë tema të ndryshme për të drejtat e njeriut dhe në fund nuk jep çmim për asnjë film. Selected to be given special awards, so in a way every film that actually is being screened wins in the end, so human rights win, even if it's just for one short week. Në një farë mënyrë çdo film që shfaqet në fund është fitues. Të drejtat e njeriut mbizotërojnë, qoftë edhe vetëm për një javë. Është një vend i këndshëm. Kam takuar pothuajse gjithë pjesëmarrësit e festivalit, organizuesit dhe u ndjeva mjaft mirë. People who organize this festival, and it's just felt very natural. It's just my second day, and I'm është dita ime e dytë këtu. Nesër do të kthehem, por ndihem sikur jam në një ambient familjar. I am in a very familiar environment, so I became severely traumatized by seeing what all this physical destruction, because when I left the village it was still intact.
And that makes you feel good, and this is good even for us. You are presenting here your movie called Pretty Village, which is a movie about coexistence between people. It's a movie based on the story of your villagers. It's based in a village called Kevliana, if I'm not wrong, which is your village, and it. Kjo është diçka e mirë edhe për ne. Ju prezantuat në festival filmin tuaj Pretty Village, i cili flet për bashkëtesën ndërmjet njerëzve. Është një histori e bazuar në historinë e banorëve të fshatit tuaj, Kevliana. Filmi përpiqet të tregojë se çfarë ndodh pas luftës në marrëdhëniet mes serbëve dhe bosnjakëve, të cilët duhet të jetojnë bashkë pasi përjetuan një dhimbje të madhe. Përse zgjodhet pikërisht këtë moment? Momentin kur pas luftës njerëzit duhet të bashkëjetonin, të punonin së bashku, të shikonin njëri tjetrin në sy, sikur asgjë nuk kishte ndodhur. They have to work together. They have to see each other in their eyes and say that nothing happens, probably. Well, the story goes back to our pre-war period when we used to live together. And then the war came, and the film tells that story, what happened during the war. And a lot of people were killed. Historia kthehet pas në periudhën e para luftës, kur ne jetonim të gjithë bashkë. Më pas shpërtheu lufta dhe filmi flet pikërisht për këtë pjesë, çfarë ndodhi gjatë luftës. Shumë njerëz u vranë. Familjarët e tyre ishin të detyruar të vazhdonin jetën. Disa u larguan jashtë shtetit, disa të tjerë në pjesë të tjera të Bosnjës. Kur u krijua mundësia të ktheheshin, disa njerëz vizituan vendin për të parë se çfarë kishte mbetur. And one of the most important issues in the film is about trying to find the remains of their loved ones. Një nga çështjet më të rëndësishme të filmit ishte gjetja e trupave të dashurve të tyre. Filmi nuk flet vetëm për bashkëtesën, është një histori universale ku njerëzit që përjetuan luftën tregojnë historitë e tyre personale. Janë shumë protagonistë nga vendi im që tregojnë historitë e tyre. So we have different protagonists from my village telling different kinds of stories. There's a lady called Besima, and she lost her son, one of her sons. Një zonjë e quajtur Besima humbi një nga djemtë e saj në luftë. Ne donim t'i tregonim botës se si është për një nënë të jetojë pasi djali i saj është vrarë. Her son was killed, and she didn't know where his remains were buried, and when his remains were Ajo nuk e dinte as se ku ishte varrosur djali i saj. Kur u gjet trupi i tij, ajo duhet të shkonte të bënte verifikimet. A person who survived both camps with me, and he was severely tortured, and he used to go through periods of hate, and he felt burdened by it. Pastaj është historia e një njeriu i cili mbijetoi luftës gjatë së cilës u torturua shumë. Ai përjetoi një periudhë urrejtjeje, por në fund e kuptoi që nuk urrente më. Ai kuptoi se nuk kishte kuptim të hakmerej. Këto janë histori universale. So these are actually universal stories, but I participate. Before making this film, I participated in many other projects. A TV station made a film about me, and normally. Para këtij filmi ka marrë pjesë në shumë projekte të tjera televizive. Zakonisht në këto projekte apo filma, për shembull për temën e luftës, janë përfshirë akademik, analistë apo politikanë që flisnin për luftën. Kurse unë mendova ta shikoj këtë temë nga pikpamja ime. Academics or analysts or politicians talk about such events, and in the end I thought, well, I'd like to make a film from my own perspective. Të bëja një film nga dikush që ka përjetuar vetë luftën e të flisja me njerëz të tjerë që kanë kaluar këtë eksperiencë, sepse nuk kishim shumë filma në të cilat të dëgjohej zëri i njerëzve të zakonshëm. Films which allow ordinary people to get their voices heard.
When you talk about experiences, you had probably the worst scenario, which is your Kur flisni për eksperiencat, ndoshta ju keni përjetuar më të keqen. Ju ishit në një kamp përqendrimi, çka ju bën protagonist në film. A e përdorët në film eksperiencën tuaj, atë që ju përjetuat, për të përçuar atë si një mesazh? To give it as a message. Well, yes, I'm one of the protagonists in the film, and I interviewed other people in the film. So I played several different roles. I'm the producer as well. And I had to act professionally at the same time. I had to. Unë jam një nga protagonistët e filmit dhe intervistoj njerëz të tjerë gjatë filmit, kështu që unë luaj disa role. Unë jam gjithashtu edhe producenti. Duhet të bëja shumë gjëra në të njëjtën kohë. Të isha profesionist, të isha bujar, të mendoja se si do t'i përshtasja ata individ, sepse edhe për mua ishte e vështirë të kujtoja eksperiencat e mia. Ishte rëndësishme të bëhen në një mënyrë sa më humane. Humane way. I think these stories are very important. The world needs to hear these stories. And this is another thing, and I don't blame, let's say, journalists or filmmakers who. Mendoj se këto histori janë shumë të rëndësishme edhe se bota duhet i dëgjoj. Është diçka tjetër. Unë i fajsoj ata që bëjnë filma të cilët duan të tregojnë një histori të veçantë dhe intervistojnë njerëzit pa menduar për pasojat apo se çfarë përjetojnë këta njerëz gjatë intervistave të tilla. It was a very difficult process. It was a very painful process, but I felt it was something I felt very strongly I wanted to do, and it was something which I felt. Ishte një proces shumë i vështirë, i dhëmshëm, por doja shumë ta bëja. Ishte rëndësishme ta bëja. Ata që janë pjesë e filmit e kanë parë dhe e kanë pëlqyer atë. Unë ndjeva mirë që ata ishin të lumtur me mënyrën se si ishte trajtuar filmi. When I realized that they were happy with the way the film was actually made, so. Which is, you know, it's a moment that this film, of course, it comes a lot of years after the war, which means that you had a long time to reflect and. Filmi vjen pas shumë vite lufte, çka të jep kohë të mendosh e të reflektosh, e ta mendosh atë që ndodhi në një tjetër kënd vështrim. Po ashtu si dhe ju thatë, ky film flet me të njëjtën gjuhë, edhe për atë që ndodh tani në shumë vende të tjera të botës. Nëse e prezantoni filmin edhe në festivale të tjera, çfarë prisni që njerëzit të shikojnë atë çfarë ndodh tani dhe jo në atë çka ka ndodhur në Bosnjë para shumë vitesh. What is happening now and not what happened in Bosnia in the past years. Well, the film actually doesn't tell you what to think. The film gives you enough space to, you know, after you finish watching the film to think, to reflect on. Në fakt, filmi nuk të thotë se çfarë të mendosh. Pasi e shikon, ai të ofron hapësirë të mjaftueshme për të menduar, për të reflektuar, për gjëra të ndryshme të cilat trajtohen në film. You know, gives you certain facts, statistics and so on, and so we hope that there will be different audiences around the world willing to see this film and who will see this film, and na pëlqen më shumë në këtë mënyrë se sa të tregojmë fakte apo statistika. Shpresojmë që edhe audienca botërore të dojë të shikojë këtë film, pasi varet nga ta se nga cila perspektivë do ta shikojnë. Nuk ka një mesazh të qartë që del nga filmi. Mendoj se njerëz të ndryshëm do të shikojnë gjëra të ndryshme në të. I think it's the best possible outcome if it turns out to be that way. Mendoj se ky është rezultati më i mirë. Është shfaqur në disa ekrane të vendit deri tani dhe reagimi i njerëzve nuk ka qenë i njëjtë. Disa kanë reaguar njësoj, ndërsa disa të tjerë komplet ndryshe. Mendoj se kështu funksionon më mirë. And I think it works much better that way. Well, I hope that your film gives the right message, and we all know that this is your first film as a producer, but of course it was not easy because you had a lot of difficulties on finishing. Shpresoj që filmi juaj të përçojë mesazhin e duhur. E dim që ky ishte filmi juaj i parë si producent, e se sigurisht nuk ishte e lehtë ta përfundoje. Ndonjëherë nuk është e lehtë të sigurohet buxheti për filma që flasin për të drejtat e njeriut apo dhe për problematika të tjera. So it's another difficult process to get until here, so I wish that your film goes to. Ky ka qenë një tjetër proces i vështirë për të arritur deri këtu, kështu që uroj që filmi juaj të paraqitet në shumë festivale të tjera, të përçojë mesazhin e duhur dhe të mos jetë puna juaj e parë si producent, sepse ndonjëherë pas luftës vijnë gjërat e mira, ka ide më të mira dhe dëshirat janë më të mëdha për atë çka do të ndodhë në të ardhmen. What is going to be in the future? Well, I never thought
one day I'd become a filmmaker, and making this film wasn't very easy. Going back to, to the concentration camp where I lived through the worst period of my life. Nuk e mendova se do të realizoja një film timin. Nuk ishte lehtë të kthehesha pas në kampin e përqendrimit, aty ku jetova periudhën më të keqe të jetës time. Në një proces të tillë u përpoqja të shikoja anët pozitive. Gjatë këtij projekti kuptova se më pëlqen të realizoj filma. Yes, it's true. There was no budget at the beginning, and if we followed conventional rules, this film would never be made. Është e vërtet që në fillim nuk kishim një buxhet për filmin. E nëse do të zgjidhim rrugën tradicionale, ky film nuk do të ishte bërë asnjëherë. Tani shpresoj që filmi të ketë sukses. Tashmë po punojmë për një histori të re. Është diçka pozitive, për bashkëjetesën në Bos, për pajtimin. Është një histori e veçantë, mezi po pres ta realizoj edhe këtë film. I'm really looking forward to making this new film. Yeah. Ju uroj gjithë të mirat. Faleminderit. You are the hearts of the pitches. Hat uns viel begleitet, er ist mit uns in sehr vielen Städten da aufgetreten, er ist ein ganz toller Sänger und Musiker, er musste aufgrund seiner gesellschaftskritischen Lieder über die Bürgerkriegssituation in der Elfenbeinküste das Land verlassen. Und wir freuen uns sehr, mit ihm arbeiten zu dürfen. Revelino und Jacques von der Elfenbeinküste. Julia, welcome in Albania, welcome in Marubi International Human Rights Film Festival. You are presenting your own movie, your first movie, as a director. Julia, mirë se erdhe në Shqipëri. Mirë se erdhe në Festivali Nderkombetar të filmit për të drejtat e Njeriut në Marubi. Ju po prezantoni filmin tuaj të parë si regjisore, çka është e rëndësishme për ju në dy aspekte, si një person që keni nisur një karrierë të re dhe si një person që i paraqet filmin audiencës. Ky është një film që është realizuar në vitin 2012, por që projekti është ende në vazhdimsi. Filmi juaj titullohet Nuk mund të hesht. Çfarë prezanton ky film për audiencën? It's called Can't Be Silent. What exactly this movie presents to the audience? We are following a music band through a tour, during a tour through Germany, and there are German musicians playing together with musicians from all over the country. Ne ndjekim një grup muzikor në turin e tyre në Gjermani. Aty janë mbledhur muzikantë nga i gjithë vendi. Muzikantët e huaj që jetojnë në Gjermani si azilkërkues dhe jetojnë në kushte të veçanta si refugjat në kampe përqendrimi. They stay in detention camps and they cannot move freely, so it's difficult to organize the Nuk është e thjeshtë për ta të organizojnë jetën e përditshme, sepse nuk mund të lëvizin lirshëm. Ata janë muzikantë profesionistë. Filmi është një përzierje ndërmjet një dokumentari muzikor, por tregon gjithashtu edhe jetën e përditshme të refugjatëve në Gjermani. Il vient au moment que tout le monde dort. Au milieu de la nuit, vers 2 heures du matin. Tu dors, ils ont déjà la clé de ta porte. Ils viennent, ils ouvrent la porte, ils rentrent. Et puis bon, ils te prennent. Ils viennent peut-être avec des chiens. Les chiens méchants. D'autres sont arrêtés là avec des chiens, d'autres sont à la porte avec des chiens et peut-être 3-4 personnes rentrent pour aller te chercher là-dedans. It started at the beginning. Në fillim u nisët me idenë për të realizuar një projekt për muzikantët dhe jo një film apo jo? No, they created the band. I mean, Heinz, the Germans, Heinz Ratz, they had the idea of working together. He met in refugee asylum places. Ata e nisën duke krijuar bandën. Gjermanët patën idenë të punonin së bashku me refugjatët. Hansi takonte refugjat, muzikant profesionist. Ata vendosën të punonin bashkë dhe krijuan këtë projekt. Kur mora vesh për këtë projekt, mendova se kjo është mundësia e duhur për të realizuar një film për kushtet e jetesës së gjermanëve dhe të refugjatëve aty. Jo vetëm për t'i treguar ata si viktima që vuajnë,
por si muzikant të talentuar. Express themselves and this makes it maybe easier for the audience. Kjo do ta bënte më të lehtë për audiencën që të kuptojë se çdo të thotë të jesh refugjat dhe për të parë kulturën që sjellin me vete këta refugjat. From their culture and their home they bring us to Germany. And during this road, during this implementation of this... Gjatë realizimit të këtij projekti, keni zbuluar ndonjë talent në mesin e refugjatëve për të cilin jeni entuziast? Well, I would say they are very different. They play very different music. They are rappers. They play reggae. There is a guy from Afghanistan. Ata janë të ndryshëm, luajnë lloje të ndryshme muzike, rap, reggaeton. Ata vinë nga vende të ndryshme të botës, si për shembull një djalë nga Afganistani, një tjetër nga Dagestani. E veçanta e këtij projekti e kësaj bande ishte që vendosën të luanin së bashku. Ata kishin një përzierje stili dhe tradite, u përpoqën të krijonin diçka të re dhe kjo më pëlqeu shumë. Sokhna Diarra sa doom ji kéemaan la ba muy doon dañ ne woon du soleil ña ne woon du soleil seeni taw ba muy doon dañ ne woon du soleil ña ne woon du soleil seeni taw Let's come to your part as a director. You work for television, you worked for a long time making... Le të kthehemi në rolin tuaj si regjizore. Për një kohë të gjatë ju keni punuar si reportere e një televizioni. Tani po përballeni me një tjetër aspekt të krijimtarisë. A është e vështirë të kalosh nga televizioni në drejtimin e një filmi, në realizimin e një filmi për kinema? Si u ndjet gjatë këtij projekti? Well, it was very difficult to get money for this project, so we did not really have financing. We did not find money at the beginning, but we were... Ishte shumë e vështirë të siguronim para për këtë projekt. Nuk mund të kishim një fond financimi që në fillim, por ishim të sigurt që personazhet, historia, ishin shumë të mira dhe se do të dilte një film shumë i mirë. We decided to produce it with not much money, and that means... Kështu që vendosëm ta realizonim edhe pse pa shumë para. Nuk isha shumë liri sepse nuk isha kohë të tregoja ngjarjen. Isha e vetëdijshme që në 45 minuta nuk do të përfshija çdo gjë. Lash personazhet e filmit të flisnin. So in 35 minutes I can develop the characters and yeah, that's very nice, and also that we filmed a lot of concerts, of course. Sigurisht që filmuam edhe koncertet. Edhe për njerëzit është më mirë të shikojnë koncertet në ekran të madh se sa në televizor. Ky fakt e bëri edhe më emocionues për ne, që të shfaqnim në kinema. To try to go to cinema. In Albania you will present a movie and then you will make a concert. Në Shqipëri do të prezantoni filmin dhe më pas do të mbahet edhe një koncert. Në këtë koncert do të shfaqet ndonjëri nga refugjatët apo vetëm muzikantët dhe banda? No, we have the problem is that not all refugees of course could come to Albania. Yes, because they don't have the possibility of the papers and the permissions. But two of them are here. Jo të gjithë refugjatët mundën të vinin në Shqipëri për shkak të dokumentave, por dy prej tyre janë këtu sepse ata e kanë dokumentat. Ata luajnë pjesë nga muzika e filmit. Është shumë bukur që mund t'i prezantojmë këtu filmin dhe historinë e bandës dhe më pas ata do të mbajnë një koncert. Pra, mesazhi i filmit do të përçohet edhe këtu në Shqipëri. Kjo është diçka e bukur. Julia, të falenderoj dhe uroj që filmi të ketë të njëjtin sukses edhe këtu në Festivalin e Filmit në Tiranë. Faleminderit. Thank you very much.
Dhe pas këtij rrugtimi tonin me rubrikën Profil, siç e kemi bërë zakon, dalim jashtë studiove të Culture Box, rikthehemi në studiot tona qendrore. Vim me rubrikën e dytë të titulluar Ftesë në studio. Në fakt kam të ftuar një personazh shumë të këndshëm. Një ish kolege time ndikur ndanin pasionin ton për televizionin në një nga televizionet private në Shqipëri. Përpiqeshim me Estelën të ngrinim ato modelet e para të prezantueseve shqiptare të gazetareve dhe jo vetëm. Më pas rrugët tona u ndan, unë vazhdova me artin dhe me kulturën, ndërsa Estela sot punon në mënyrë të suksesshme në një nga bankat e nivelit të dytë në Shqipëri dhe ka një tjetër pasion të madh që është edhe arsyeja për të cilën e kemi ftuar këtu në studion e Culture Box, modën. Në fakt, je ndër të vetmet në Shqipëri, për mos me thënë e para, unë do të thosha që ti je e para në këtë vend, që ka krijuar një blog fashion. Por në fakt, çfarë do të thotë tamam fashion blogger apo blog fashion në Shqipëri? Si të përfshin kjo në botën e modës me njëherë dhe pa kuptuar të bën të njohur për të gjithë botën dhe publikun? Së pari vjedor më lejo të të falenderoj për ftesën. Është shumë kënaqësi të takohemi pas më shumë se 10 vjetësh. Dhe për të ndaluar tek ajo që bëj gjatë kohës së lirë për pasion. Pasi përveç se punoj në bank, jam dhe mama me kohë të plot të dy vajzave. Pjesa që mbetet pastaj që mund t'ja dedikoj pasionit tim për modën, shprehet e gjitha në blogun tim të modës, i cili në fakt unë nuk do doja ta konsideroja vetëm dhe ekskluzivisht blog mode, pasi aty unë ndaj gjithë ndjesitë e mia, përditshmërinë time, po dhe tematika që mund të më shqetësojnë, lumturojnë apo dhe mërzisin. Ndjekëset nuk vizitojnë blogun për të parë vetëm çfarë ka veshur Estela, po ndoshta edhe çfarë i ka ndodhur. Është e pashmangshme, edhe në blogjet e tjera të modës jashtë, nuk mund të mos ndash dhe pjesë nga jeta jote. Fashion blogger, në fakt si mund të përkthehet ajo në gjuhën shqipe? Çfarë do të thotë një pasion i tillë, pse jo dhe profesion në botë në këtë rast? Të gjithë fashion bloggers në botë zgjedhin format e tyre. Dikush për biznes, dikush thjesht për komunikim, dikush për të përmbushur pasionin e vet. Unë në fillim nuk është se kisha një ide të qartë se çfarë do ishte. Ndoshta thjesht dhe për tendencë dhe si u bë modës që të gjithë të hapnin një blog. Unë doja në një farë mënyrë të kundërshtoja mendësinë që një blog mode duhet patjetër të ketë brende apo marka të paprekshme për pjesën më të madhe të komunitetit. Unë doja të jepja një mesazh pak më ndryshe dhe në fillim ashtu u iniciua blogu për të dhënë disa këshilla të vlefshme, por dhe të prekshme për bashkëmoshatarët të cilat të mund të kishin disa indici se ku duhet të mos gabosh apo ku t'i referohesh. Meqense unë këtë e bëja thjesht për pasion, këshillat them se u mirëpritën. Dhe fakti që këto këshilla apo këto modele ishin të prekshme e bën akoma, mendoj unë, më të suksesshëm blogun. Në fakt, një blog fashion, pra një faqe e cila dedikohet modës, çfarë duhet i ketë si thelbësore? Stil personal të personit që e krijon, apo le të themi edhe një lloj njohurie të madhe të tij për atë çka lëvrin, po themi në tendencat e modës dhe në përgjithësi në botë? Unë mendoj që jo domosdoshmërisht duhet kesh patjetër njohuri në fushën e modës, pasi për këtë janë profesionistës dhe unë nuk mendoj se kam një background prej profesioniste. Ky është thjesht një krijim i pastër i cili mbështetet në artikuj të bler apo të modifikuar apo të qepur. Është një formë komunikimi nëpërmjet pamjes, po jo domosdoshmërisht duhet patjetër të kesh njohuri, duhet patjetër të lexosh dhe të ndjekësh trendet apo tendencat e fundit çfarë propozojnë revistat e modës, por kjo nuk do të thotë ti pranosh të gjitha ato dhe ti marrësh si të mirëqenia që duhet patjetër të jenë pjesë e platformës tënde në blog. Ndërsa stili personal është ai që ndërton karakterin e një blogeri, po themi. Po dhe ky nuk është definitivisht i përcaktuar që stili im është ky dhe unë duhet të qëndroj besnike. Ky është një stil eksperimental që ti je në njohje me veten dhe me stilin tënd. Nuk është i përcaktuar që në fillim dhe unë po përfaqësoj këtë. Unë jam në një rrugtim eksperimental, të cilin shumë veshje në blog nuk është e thënë se unë e bëra dhe duhet me patjetër ta pëlqej. Ajo është veshja që ashtu jam ndjera të ditë, pas një javë mua mund të mos më pëlqej më.
Dhe është gjë më normale. Ka të bëjë gjendje shpirtërore shumë të personit dhe është mirë që atë ta përkthesh edhe në veshje. Estela, mua më ka bërë shumë përshtypje. Në botë blogeret më të famshme, Mira Duma, që është Mira Duma është më shumë personalitet. Personalitet, sepse vjen edhe është e bia një nga manjatët më të pasur ruse etj. Megjithatë ajo quhen veten fashion blogger. Por edhe mjaft të tjera, vajza të reja të suksesshme, e kanë kthyer faqet e tyre të blogut në biznese të vërteta, që do të thotë që arrin të ndikojnë masa të tëra të të rinjve, grave apo dhe jo vetëm, pra gjithçka me stilin dhe formën e tyre. A ekziston kjo për Shqipërinë? Unë këto po parathoja më përpara, që këto personazhe janë më të pranueshëm, sepse nuk janë perfekt, janë njerëz normal, janë student, janë bankier, jurist, nuk e di, domethënë çfarë. Ka një profesor në çfarë do, pra dhe jo stilist, nuk janë stilist. Të cilët kanë zgjedhje, pretendohet në fillim të pandikuara nga kjo marrëdhënie publiciteti apo janë persona që me paratë e tyre kanë vendosur të blejnë një artikull. Jo se u është veshur ky artikull, dhe kjo i bën pak më të besueshëm kur thonë që po, ky artikull vlen. Dhe ndaj kjo formë marketingu në botë ka rezultuar e suksesshme, ndoshta edhe kjo është një periudhë tranzitore e cila do kalojë, ndoshta dhe fashion blogger mund të dalin nesër pas nesër nga moda, ka shumë kritika dhe për fashion blogger të cilët jo të gjithë vjen në të njëjtin nivel. Forma si e bëjnë biznesin e tyre, që është kthyer në profesion, është kthyer në profesion. Ne njohim blogerë të cilët janë fotograf të mirë, të cilët të ardhurën kryesore kanë blogun dhe kanë të punësuar mbi 10 veta staf. Që i ndjekin nga pas për të bërë gjithçka perfekte në mënyrë që ajo të vi sa më perfekte dhe indirekt të shitet pastaj. Patjetër që po. Sepse blogu ka disa shtylla në cilat duhet investosh. Nuk është vetëm marketingu apo reklamimi produkteve. Unë të paktën deri tani në blogun tim nuk kam reklamuar asnjë produkt. Unë kam vendosur të mos shkruaj asnjë emër deri tani, kuptohet? Sepse nuk më zhdukur e nevojshme të them markat për të dhënë dikush një vlerësim për një veshje. Siç e thash dhe në fillim, ai ashtu nisi, për të thënë që dikush mund të vishet me stil dhe pa diktuar emrat, sepse ne kemi si zakon që sapo dëgjojmë një brand stepemi dhe duhet patjetër ta pranojmë dhe të themi që është e bukur. Gjykimi është personal, ndaj nuk e pse detyrimisht pëlqesh diçka vetëm se është e një stilisti. Megjithatë në botë përdorin shumë, ata përdorin emrat dhe indirekt shesin me to, sepse janë kthyer padyshim ama ke personazhe që i veshin gjithë brendet e botës dhe janë prapë personazhet e veshura më keq të showbizit ndërkombëtar, apo jo? Pra nuk ka të bëjë shumë brendi, ka të bëjë stili. Nuk mendoj që po. Për mua po. Funksionon në Shqipëri si biznes fashion blogger? Ty të ka funksionuar, ka arritur t'i bësh ato shitjet, exchange, gjëra. Ka vajzat interesuara që nuk kanë komplekse dhe pranojnë të marrin ato që ka Estela ofron si një blogger mode? Po, projekti Shop My Closet është një cep në blogun tim, të cilin me qenë se kjo lloj forme komunikimi kërkon që ti ta përditësosh pamjen tënde me artikuj të rinj. Nuk mundesh të postosh të njëjtën gjë më shumë se 2-3 herë pasi humbet vlerën dhe interesi për ta vizituar. Duke qenë se dhe ndjekëset në blog e din këtë gjë dhe fashion blogger në botë e bëjnë këtë gjë, kanë sektorin e tyre, Shop My Closet apo të quajtur në emër të ndryshëm, por relativisht kjo është ideja që shesin produktet që kanë përdorur në blog. Duke qenë se blogeret ndodh që t'i përdorin shumë radhë këto produkte dhe kur i përdorin, i dokumentojnë, se i fotografojnë, kanë përshtypjen që dhe ndjekësit kanë besimin që pse të mos e blej. I pëlqen, nuk mund ta gjejnë më sepse produktet pretendohet që ne jemi në gjuajtje, edhe nuk mund ta gjesh më atë produkt, preferojnë ta marrin nga Shop My Closet i Charmin Style, sepse nuk do ta gjejnë më as në dyqan, as online. Kjo është ideja dhe ka funksionuar. Një bashkëpunim tjetër i vetmi deri tani është dhe ai jo në formë marketingu, publiciteti apo me pagesë, është që distributor të ndryshëm të markave prestigjioze ofrojnë që ti të përdorësh produktet e tyre. Kjo ka ndodhur me distributorin e syzeve Safilo në Shqipëri, i cili më ka mundësuar që të përdorë her pas here
gjithë koleksionet e fundit të Pra gjithçka jo në formë pagese, po gjithmonë pra që për të sjellë trendet e reja në botës modës. Dhe aty relata është prapë shumë e thjeshtë, ti zgjedh atë që pëlqen. Nuk është se ai të thotë do marrësh këtë produkt sepse këtë dua unë që të promovosh. Jo, zgjedh si fashion blogger gjërat që ty të pëlqejnë të shkojnë dhe nuk të detyron as të thuash markën, as një gjë, meqense blogun ai tashmë e njeh si funksionon. Dhe një gjë tjetër, për shembull, a ka vajza ose djem ose njerëz të cilët ndikohen nga stili jot dhe e kanë ndjekur atë dhe të ndjekin në jetën e tyre dhe kanë këto komentet e tyre që unë të ndjekun, vishëm si ty, unë janë si ty. Pra të krijojnë këtë kënaqësinë e të ndjekurit të një stili. Padyshim që po. Mua më bëhet shumë qefi kur qoftë kolege, qoftë persona që nuk i njoh fare, më shkruajnë her pas here. Them çfarë duket veshur Estela, sot i bie pak për shkurtër. Bëhet shumë qefi. Sepse krijon një stil të menjëhershëm dhe del. Mua më bëhet vërtet shumë qefi kur qoftë dhe një kolege bën një statement që kam bler një fund si joti. Ndoshta nuk është identik, ama fakti që ajo e lidh produktin si stil me një fund që ka parë në blogun tim, mua realisht më bëhet shumë qefi. Dhe shumë personazhe, shumë ndjekëse pyesin në faqen në Facebook, ku ta gjej, a do e nxjerrësh për shitje, dhe unë mundohem që gjërat që nuk i nxjerr në shitje, i ndihmoj dhe u jap linqet nëse janë available, apo mund t'i bëj dhe një sugjerim që nuk ke këtë, po ke një të ngjashëm, kam parë këtë apo këtë. Ka shumë rengje, blen shumë online, gjëmon kështu, ka shumë trik që ti jesh gjithmonë tani të marrësh atë që duhet, pa shpenzuar shumë se tek e fundit është e rëndësishme kjo pjesë. Më së shumti unë blej online sepse nuk kam mundësi të blej nëpër dyqane. Është e pamundur me dy vajza dhe me punën të gjëmosh gjithë qendra tregtare. Domethënë, nëse blej në dyqane ndodh se kam qenë në atë qendër tregtare dhe më ka pëlqyer diçka, por nuk nisem për të bler në një qendër tregtare diçka që më duhet. Më së shumti e kam zgjidhur këtë pjesë me riskun e blerjeve online. Është risk sepse në fillim sa të mësosh masat në atë sajt apo prerjet, por që unë mundohem të gjuaj artikuj të cilët mendoj se justifikojnë çmimin e tyre. Të ka ndodhur që ndikush të kërkojë mendim për të ndërtuar një stil personal dhe përse në Shqipëri personazhe të famshëm të botës së televizionit, politikës dhe më gjerë kanë turp të kërkojnë një këshill kur duhet të flasin për stil personal? Mua më ka ndodhur që të kërkojnë jo ndoshta për stilin personal, po për eventin në cilin do shkojnë. Dhe kam qenë shumë e disponueshme që duke marrë 2-3 të dhëna të fizikut, të gjatësisë, të gjërave që nuk do vishnin kur apo gjërave që pëlqejnë më shumë, t'i bëj sërish 2-3 sugjerime. Sigurisht dhe këto pa pagesë. Gjithmonë një fashion blogger i bën për kënaqësinë e vet. Deri në një farë pike kam përshtypjen. Derisa të arrijë miradumën për shkak që mund çdo gjë me para. E drejt. Po mendoj që dhe personazhet publik ka ardhur momenti që mund t'i drejtohen profesionistëve, jo fashion bloggerave, nëse ata kanë besim tek një fashion blogger, mirë se të vinë, por them që ka ardhur momenti që nëse ti nuk ke kohë për të zgjedhur diçka, apo nuk ke vetbesim për gjën që do veshësh në një event, fare mirë mund të kërkosh ndihmë, apo këshill, apo unë nuk e di. E pranoj shqiptarët të që është çik problem kjo pjesë. Unë kam filluar ta. Ti më jep një mendje, por unë kam mendjen time. Patjetër, unë kam filluar ta mendoj si ide. Me mentalitetin e shqiptarëve ndoshta nuk do funksionoj, se ne kemi shumë të vështirë të pranojmë qoftë dhe pëlqimet apo dhe mos pëlqimet, e kemi shumë të vështirë të komplimentojmë, e kemi, nuk e di, në mendsinë tonë nuk jemi aq të hapur, aq të lirshëm dhe aq të sinqert tek pjesa e pamjes. Jemi më shumë të kompleksuar, mendoj deri tani. Ndoshta me blogjet, me revistat e shumta të modës që janë hapur dhe në Shqipëri, ndoshta edhe me formate ndryshme televizive, me këto tema, njerëzit do shkompleksohen dhe nuk e di pse shqiptarët kanë shumë të thjesht, ku di unë, të thonë nuk di të pikturoj, nuk di të gatuaj, nuk di të këndoj dhe aty tek veshja nuk pranojnë kritika, mendoj unë. Dhe për ta përmbyllur këtë intervistë, çdo të thotë të ndjekësh trendin e këtij dimri? Po themi kush do të ishin blerjet bazike që ti do të bëje në blogun tënd?
Gjithë propozimet edhe të këtij dimri nuk shkojnë larg nga gjithë koncepti i modës i gjithë viteve pas viteve 2000. Do të thotë që të gjithë stilistët kanë mendoj ndryshe nga vitet më përpara që vitin që vjen e hidhnin totalisht poshtë, tani duket sikur thjesht ndryshojnë apo skalisin thuajse të njëjtat forma. Domethënë ndryshojnë detaje, por jo thelbësorja. E nisin me një produkt, me kilotat, që kam zgjedhur të veshun sot. Ka që para 2 vjetëve që e nis një stilist, e teston, e kopjon stilisti tjetër në një formë të ndryshme, e zgjat stilisti tjetër tek sfilata e ardhshme. Do me thënë, mua nuk më duket se sot është shumë e thjesht jesh në modë. Nëse thjesht ke pak nuhatje, nuk është se detyrimisht të duhet që të hedhësh poshtë gjithë garderobën që ke në dollap dhe të blesh të gjithë artikujt e ri sepse këto nuk të bëjnë asnjëra. Si ja bën të nxjerrin fotografi çdo ditë? Kë ke angazhuar? Kjo është duket pjesë shumë e thjeshtë dhe mua ndonjëherë më vjen shumë keq që fotografit nuk janë atë cilësi që unë do doja. Janë të gjitha të pa photoshopuar edhe për këtë nuk më vjen keq, por të paktën do doja që personazhi që veshja të dali të paktën siç është. Ndodh që më fotografon motra, me cilën zdihemi, ulu pak më poshtë, dal pak më gjatë, po të janë ndridhur duart, nuk më ke në fokus, po të më marrësh mua për temën. Sot fotot i ka bërë goca, e cila pasi u kthye nga shkolla duhet duronte edhe mamin të ndalojmë pak te pedonalja, se mami të bëj vetëm 2 foto. Mirë, i bëri. Po me shumë të lutura, me shumë sakrifica, përgjithsisht pasionin ma kanë pranuar dhe familja dhe kolegët cilët dua t'i falenderoj sepse më ndjekin nga pas për të ma plotësuar si dëshirë, nuk më dalin kundër pavarësisht që her pas here pyesin pse e bën. Megjithatë ne pak a shumë e kuptuam, shpresoj edhe teleshikuesit tanë se përse e bën. Falenderoj Estela, uroj që stili jot të arrit përçohet dhe pse jo njerëzit ta vizitojnë këtë blog për të marrë thjesht dhe në një ide, në një detaj, në një gjë më tepër. Falenderoj për ftesën. Gjithë të mirë. Dhe e mbyllëm rubrikën tonë ftesë në studio ku kishim të ftuar fashion blogger Estela Ujka. Mësuam kështu se çfarë do të thotë të kesh një blog mode, si mund të përfitosh nga këto lloj blogjesh, si mund të krijosh një stil tërësisht personal dhe më pas t'ia prezantosh atë të tjerëve, pse jo, duke patur her pas here dhe përfitime mjaft interesante. Vim në rubrikën e tretë dhe të fundit të emisionit Culture Box, është pikërisht rubrika 7x7. Ashtu siç e keni mësuar dhe në herët e kaluara, është një rubrikë e cila i dedikohet lajmeve kulturore, ngjarjeve artistike. Çfarë ka ndodhur gjatë javës që sapo u mbyll në Tiranë dhe jo vetëm në fushën e artit dhe të kulturës. Unë juftoj ta ndjekim nëpërmjet informacioneve flash në vazhdim. Beqari më i famshëm në botë, George Clooney theu premtimin e tij se do të qëndronte single dhe u martua mbrëmjen e së shtunës me avokaten e të drejtave të njeriut Kemal Pervaniç në Venecia. Pas shkëmbimit të unazave, ata festuan me miq dhe të afërmit. Ceremonia romantike në ndritën e qirinjve u zhvillua në Hotel Aman. Thuhet se Amal kishte veshur një fustan të bardhë tradicional të dizenjuar nga Oscar de la Renta, kurse dhëndri një kostum Armani. Yjet e Hollywoodit si Matt Damon, Emily Blunt dhe Cindy Crawford, si dhe redaktoria e Vogue Anna Wintour kanë marrë pjesë në ceremoni. Qyteti italian i gondolave u shndërua në një Hollywood të vogël, teksa ditën e shtunë, të ftuarit i drejtoheshin hotelit luksoz për të marrë pjesë në atë që u cilësua si festa e vitit. Aktori 53 vjeçar dhe avokatja 36 vjeçare priteshin të martoheshin ditën e hënë, por i kanë bërë celebrimin atëherë kur askush nuk e priste. Lajmin e ka bërë të ditur zëdhënësi i aktorit hollywoodian Stan Rosenfield. Clooney dhe bashkëshortja e tij, Kemal Pervaniç, ndodhen në Venecia që nga dita e premte ku po festojnë së bashku me familjarët dhe miqtë e tyre. Programi fillestar i dasmës parashikonte shkëmbimin e unazave ditën e hënë në Bashkinë e Venecias, aty ku celebrojnë zakonisht martesat civile. Pas dasmës së tyre në hotelin me shtatyje Amal Canal Grande, është koha për pak pushim dhe relaks. Çifti i sapo martuar dhe i dashuruar e nisi jetën e tij martesore me një udhtim në lagunën veneciane për të shkuar në hotel Cipriani për një drek. Dhe kjo gjë sigurisht nuk i ka shpëtuar vëmendjes së paparacëve. Amal mbante të veshur një fustan të bardhë me lunle,
i dizenjuar nga Giambattista Valli, që nxirrte në pah linjat e saj perfekte, ndërsa aktori 53 vjeçar një kostum gri me ngjyrë të çelët. Tashmë të gjithë jemi në pritje të ceremonisë zyrtare, e cila thuhet se do të mbahet ditën e hënë në Bashkinë e Qytetit, dhe media lokale raporton se do të drejtohet nga miku i çiftit, ish-kryetari i Bashkisë së Romës Walter Veltroni. Galeria Kombëtare e Arteve e Tiranë në bashkëpunim me atë të Kosovës kanë çelur ekspozitën retrospektiv të mjeshtrit të filigranit, artistit Simon Shiroka, kuruar nga Erzen Shkololli. Në një konferencë për mediat në javën e kaluar, drejtori i galerisë Artan Shabani u shpreh se retrospektiva e Shirokës është një sjellje multidisiplinore e cila shtrihet në disa etapa të ndryshme të krijimtarisë së artistit. Simon Shiroka ishte një pasionant i madh ndaj mjeshërisë së përpunimit të argjentit dhe i dashuruar me etnosin, kosmografin, gjesin dhe folkun e kulturës popullore. Nga ana tjetër, drejtori i Galerisë Kombëtare të Kosovës, Erzen Shkololli, u shpreh se Simon Shiroka është një nga mjeshtrit e artit, ku kombinohet stili i tij krejt i veçantë dhe karakteristik. Këtë ekspozitë shohim të gjitha mediumet të cilat janë përdorur, domethënë nga vizatimet, skulpturat dhe punimet në argjend. 35 veprat e Simon Shirokës që reflektojnë punë nga krijimtaria e tij në vitet 60 deri 90 për të bien e artistit Justina Shiroka Pula janë një thesar i vërtet. Babai im këtë trashëgimi nuk ka dashur me lënë and si një zanat të thjesht, po e ka transformu në një kulturë, në një art, në një traditë, ku në të gjitha këto punime japin mesazhe të ndryshme. Kritiku i artit Shkëlzen Maliqi u shpreh se kjo ekspozitë vjen për njohjen e ndërsjellë të artit dhe Simon Shiroka është një artist që vlen të njihet edhe në Shqipëri. Ky është një artist që meriton të njihet në krejt hapësirën shqiptare. Ne urojmë që një ditë të bëhet edhe një muzeu i Simon Shirokës në Prishtinë dhe për këtë punohet. Ekspozita Simon Shiroka retrospektiv do të qëndrojë hapur deri në datën 5 tetor 2014. Programi i kombeve të bashkuara për HIV/AIDS ka emëruar stilisten dhe ish-pjesëtarin e grupit Spice Girl Victoria Beckham, ambasadore të mirësisë. Beckham, e cila ishte frymëzuar për të ndihmuar pas një vizite që i ndryshoi jetën në klinikat e HIV në Afrikën e Jugut, do ta përqendrojë punën e saj në fushatën për të lindur fëmijë pa HIV, si dhe të sigurojë ilaçe dhe kujdesin mjekësor për fëmijët dhe gratë e prekur nga HIV/AIDS. U desh të arrijë në moshën 40 vjeçare për të kuptuar se kam përgjegjësi si grua, si nën. Unë kam një zë që njerëzit do ta dëgjojnë, tha ajo në një konferencë shtypi në Kombet e Bashkuara. Unë nuk pretendoj të di çdo gjë, nuk di çdo gjë, jam ende duke mësuar, tha Beckham, duke shtuar se ka planifikuar të ndërmarrë udhëtime në terren për të mësuar më shumë rreth këtij problemi dhe se si ajo mund të ndihmojë në këtë fushë. Muajin e kaluar Victoria Beckham nxori në ankand 600 veshje të saj, duke përfshirë disa fustane mbrëmjeje për të mbledhur para për nënat me HIV/AIDS në Afrikë. I want to do whatever I can do, you know. I would do anything for my children, and I think every woman out there has the right to health, and every woman has the right to give her children a healthy future. London was always going to be where I wanted to open my first store. I'm very proud to be British. I've spent a lot of time in London. Por nga ana tjetër, si një grua e apasionuar pas modës, Victoria Beckham ka hapur edhe butikun e saj në qytetin e Londrës. Me sa duket do të jetë një butik i veçantë dhe ndryshe nga të tjerët me hapësira bashkëkohore. Ajo ka zgjedhur që në dyqanin e saj të ketë dritare të thjeshta, dhoma prove të mëdha dhe dyer të mëdha rrëshqitse. Doja që njerëzit i shikonin veshjet nëpërmjet syve të mi, është shprehur Victoria. Teksa hyn në dyqan shikon çantat shumë ngjyrshe që zën një pjesë të murit. Në të majt ndodhen portofola lëkure, varse çelësash, syze dhe në vazhdim koleksioni i saj i rrobave. Nuk do të kemi sirtar të shëmtuar në dyqan. Pagesa do të bëhet nëpërmjet një iPadi, tha Victoria. Një mur i madh prej xhami me ngjyrë jeshile ndan dhomat e provës, të cilat nuk janë si ato që kemi parë deri më sot. Ato janë shumë të mëdha, të pajisura me stola për të ulur, duke menduar kështu për të marrë me vete edhe fëmijët.
Koleksioni Victoria Beckham është vendosur në katin e sipërm, në të cilin rrobat janë varur me zinxhir që varen nga tavani. Një ekran gjigant i fton pjesëmarrësit të shikojnë shfaqjet e pasarelave të fundit të modës. Një nga qëllimet e Victorias është t'i bëj edhe meshkujt të ndihen rehat, ndërsa i bën një dhuratë të dashurës apo bashkëshortes së tyre. Ndihem krenare për këtë që kam arritur, u shpreh Victoria Beckham, ndërsa shtoi se para 5 vitesh nuk do ta besonte se do të hapte një dyqan të saj. Dhe me rubrikën 7x7 mbërim në fund të emisionit ton Culture Box edhe për ditën e sotme. Gjatë emisionit të kësaj mbrëmje, ju patën të mundësin të ndiqni intervista me personalitete si drejtori i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit, zoti Ilir Kerni, fashion bloggeri Estela Ujka, por edhe mjaft informacione të tjera kulturore. Kemi mbritur në fund të emisionit ton, ju rikujtoj që ky emision ritransmetohet çdo ditë të martë në orën 23 dhe ju mos mungoni në takimin ton të radhës të hënën e ardhshme në orën 18. Bashkë natë në mirë.